Pro. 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 Kundër. Pro. Pra fundit pro. Atëherë, koleg, 83 deputet morën pjesë në votim, nuk na rezultoi ndonjë vot e pavlefshme. Fletët e votimit të vlefshme dahen 78 vota pro, 4 kundër dhe 1 abstenim. Në bazë të këtyre rezultateve, sekretariati për votimet Procedura de etică în concludon se në mbështetit në 87.3 Kushtetutës Republikës së Shqipërisë, si dhe në 109.3 Regulores Kuvëndit, Zoti Bajram Begaj, zgjidhet Presidenti Republikës së Shqipërisë. Urime. Dhe suksese zoti Begaj. Këtu seanca mbyllet, seanca e radhës do ju njoftohet. Natën e mirë. Kjo ka qenë seanca plenare ditës së sotme, të nderuar shikues, nga ku është zgjedhur presidenti i Republikës.